Përse burrat nuk e mbajnë mend datat e përvjetorve? Sipas një studimi të fundit, burrat janë të prirur të harojnë datat dhe emrat më shumë se gratë. Kjo nuk ka të bëjë me mungesën e vëmendjes ndaj partneres, por është një problem mashkullor. Dhe përse ndodh? Më në fund ata kanë një justifikim për arrestat e tyre. Burrat e kanë të vështirë të kujtojnë detajet e jetës së tyre deri një vit më parë, krahasuar me gratë. Është bërë ditur që burrat harojnë më shumë se gratë, por deri tani nuk ishte dokumentuar. Dhe është për të çuditur që burrat kanë një rënje të kujtesës nga mosha 30 deri në 60 vjeç. Por studimi nuk ka arritur të gjejë arsyen. Ajo që dihet është vështirësia që vjen me rritjen e moshës për të kujtuar. Studimi ka treguar edhe se të shkolluarit harojnë më pak se të pashkolluarit. Madje personat me depresion harojnë më pak se ata të shëndetshmit, nga të dy sekset. Tani që gjithçka është e bazuar në shkencë, burrat mund të përdorin si justifikim perfekt sa herë që kanë harruar të urojnë gruan për përvjetorin e martesës.